Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotëri. Mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë Bisedë me Mjekun. Dim që për të pasur një shëndet të mirë në përgjithësi, me siguri që rol të rëndësishëm luan dhe shëndeti mendor apo shëndeti mental. Prandaj dhe për shëndetin tonë mendor duhet të kujdesemi me një kujdes të jashtëzakonshëm. Sigurisht që faktorët siç janë energjia pozitive, mendimi pozitiv mbi jetën, shpresdhënia, kurajo, mosdorëzimi në problemet dhe sfidat e jetës dhe largimi nga njerëzit toksik, do të ishte besoj një formulë mirë për të pasur një jetesë më të mirë dhe me siguri dhe një shëndet më të mirë fillt mendor. Por cili është roli i psikologut në shoqërinë tonë? A shënon terapi psikologu? Cilat janë disa nga traumat më të shpeshta që mund të ndodhin kohën e fundit si pasojë e krizës ekonomike, krizës energjetike, luftrave të ndryshme dhe njëkohësisht edhe COVID-19-s. Do të ndalemi në këtë emision edhe do të flasim mbi varfërsitë nga mjete të ndryshme psikotrope, narkotikë të ndryshëm, droga të ndryshme, sigurisht bigjos dhe të gjitha ato lojrat e fatit të cilat ndikojnë në që të krijojmë varfërsinë ndaj tyre, dhe njëkohësisht varfëria nga alkoholi, varfëria nga duhani, dhe në fund do të ndalemi sigurisht edhe tek çështja e sulmeve të panikut. Jo rastisht i theksova të gjitha këto tema për faktin që do të flasim për të gjitha nga pak, sepse do të flasim mbi psikologjinë, me që dim që muaji maj është muaji i psikologjisë apo i shëndetit mendor, thënë ndryshe. Prandaj për të trajtuar tema të tilla, ne sigurisht që do të ftojmë në një profesioniste të këtij drejtimi, e cila gjithmonë na nderon me prezencën e saj për të kontribuar për një shëndet më të mirë mendor në shoqërinë tonë. Është kjo profesoreshte dhe psikologe Fatime Ziberi. Përshëndetje profesoresh, mirë se na erdhat. Përshëndetje Ariana, shkënaqësi. Shkënaqësi të jem këtu. Faleminderit shumë edhe njëherë për kontributin e jashtëzakonshëm që ju jepni për emisionin tonë, e konkretisht të për qytetarët tanë, për shëndetin mendor të qytetarëve tanë. Më ndjehem e vlerësuar dhe nderuar me ftesën dhe më vjen mirë që çdo herë mos gjeni apo mos thërrisni për të folur për tema të ndryshme, më pëlqeu shumë agjenda e sotshme, besoj se do kemi shumë çka të flasim dhe teleshikuesit do na ndjekin me interes. Dhe shpresoj shumë që të jemi dobiprurës edhe për ta, sidomos për shëndetin mendor, sepse i dim rrethanat kohën e fundit faktorët që ndikojnë dhe shëndeti ynë mendor sikur dita ditës edhe po dobësohet. Prandaj besoj që këto emisione, këto tema të qelluara nga ana juaj do të jenë shumë të rëndësishme për qytetarët tan dhe për shikuesit tan. Të fillojmë me çështjen e psikologut. Ju jeni profesionistë i drejtimi, edhe punoni me studentë në drejtimin e psikologjisë, domethënë edukoni gjenerata të reja, por edhe punoni me qytetar. Mund të flasim pak mbi rolin që ka psikologu në shoqëri? Është e çuditshme, Ariana, sa ka ndryshuar të themi situata. Vetë fakti si ne jemi të pranuar në shoqëri, profesioni ynë është më së miri se ardhur, fletë se ne kemi arritur një pjesë të rolit dhe të funksionit tonë që kemi në shoqëri. Nuk dua të marr kohë të themi se si ka qenë dhe si është, po desha ta përmendi këtë fakt se vërtet është shumë pozitiv për neve, po besoj edhe për popullatën, se më ato stigmat, ato të themi, ato mendimet, ato bindjet e gabuara se ne profesioni inë është diçka i largët, diçka që nuk kuptohet mirë, nuk pranohet mirë, çketi t'ja tregosh dertin dikujt tjetër, kështu të flasim gjuhën mama të thjesht, po sot nuk është ai problem. Dhe këtu e shohim atë përqindjen se sa ka lëvizur, do me thënë, sa ka lëvizur roli i. Se fillimisht ne kemi tentuar që popullit i themi, dëgjo, nuk është se ne kur kërthemi se jam psikolog, jam diçka që vi nga, do them, nga një planet tjetër. Fakti se ne jetojmë çdo ditë me brenga, me të menduarit, flasim, sillemi në mënyra të ndryshme, kjo është psikologjia, kjo është roli i. Neve ndoshta na ka ndihmuar profesioni që disa gjëra ti kuptoj më mirë, ti interpretoj më mirë, tu qasemi më ndryshe, sepse ato i kemi studiuar. Pse të mos ndumojmë njerëzve tjerë që ndonjëherë vetë dhe mënyra se si i mendojnë dhe i shohin gjërat vërtet është e gabueshme. Pse? Pse mos i mendojt njeriu që e shikon se është në vërtetësi dhe problemi në të vërtet nuk është aq i madh dhe aq real sa po e shef personi. Pra kjo është roli. Dhe ne gjithmonë themi, të fillojmë njëherë me psikoedukim. Do të thotë, jo se njerëzit nuk e dinë se si janë ndjenjat, si duket një njeri kur është nervoz, po ka disa gjëra që nuk mundin ti emërojnë. Sepse nuk janë profesionistë të fushës, nuk i kanë mësuar gjërat, apo shiko se ne gjithë e përjetojmë, se psikologjia është përditshmëria jonë.
E thash edhe më herët. Vetë mënyra se si, ja, në këtë moment unë flasë, se si ne sillemi me njëri tjetrin, çfarë marrëdhënie kemi në shoqëri, si tentojmë ne ta paraqesim veten në publik, si jemi në të vërtetë, çfarë kemi krijuar, si është personaliteti, çfarë flet sjellja e çdo personit për çdo situatë, si un arri apo ti apo ai tjetri arrim të bëjmë artikulime të fjalëve, si arrim të mendojmë gjërat në mënyrë analitike, si arrim të shprehim ndjenjat, si arrim të qasemi problemeve, si arrim të themi të ballafaqohemi situatave të ndryshme. Kjo është psikologjia, kjo është roli im, që roli ynë i imi dhe i gjithë kolegëve të mi, që gjëra që njëherë populata ka menduar se janë shumë të largëta, shumë të pakafshme, shumë që të themi edhe të ndaluara, janë shumë normale. Nëse i qasemi në këtë aspekt, atëherë besoj se edhe për njerëzit do të jetë më lehtë, po edhe për ne është më lehtë. Se roli im është ky, t'i afrojmë njerëzit me atë që ata e ndjejnë. Tu ndihmojmë njerëzve që shpeshherë themi isha duke kërkuar diçka tjetër, por gjeta diçka tjetër. Në fakt kjo është se gjithkush e kërkon veten fillimisht, pastaj kërkon zgjidhjen e problemit. Dhe besoj se roli im fillestar dhe të themi më i theksuar është ky. Tu ndihmojmë njerëzve që ta gjejnë veten, se ka shumë momente që humbemi. Beso se humbemi në përditshmëri, humbemi në brenga, humbemi në duke menduar si do jetë e ardhmja, humbemi. Humbi momentin për të menduar se tani, këtu, në këtë moment, çfarë bëj unë, si ndjehem unë, çfarë do më kishë ndihmuar të bëj diçka më ndryshe. Dhe kur i shohim gjërat nga kjo prizmë, themi, është e mira që njerëzit ti shohin kështu gjërat. Se fundja, ne dim, pa probleme, nuk ka. Po të paktën të gjejmë mënyra më të përshtatshme, më të logjikshme, gjitha gjërat të pranohen, të tilla, të interpretohen si të tilla dhe nëse shohim se diçka gjërat janë gabim, pse jo gjithë së bashku t'i zgjedhin. Tu kisha dashur vetëm një sqarim të vogël, të them se nuk servojmë zgjedhje. Kjo është, mendoj se duhet të kuptohet. Ne jemi aty moment që duam t'i ndihmoj, t'i tregojmë njeriu, të themi t'ja qartësojmë gjërat, po jo t'i japim zgjedhjen e gatshme, po t'i servojmë diçka se kjo është edhe merre. Besoj se ky dallimi, kjo specifika jonë, besoj është kuptuar ditëve të fundit, dhe gjithmonë kur ka kërkesa, kam një problem, dua të gjej zgjidhjen, dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Personi vetë është i vetëdijshëm për diçka që nuk funksionon si ka funksionuar dhe kërkon detyrimisht ta gjej zgjidhjen. Dhe kjo është shumë e favorshme për të dy palët. Se ajo bindja se unë do shkoj te psikologu dhe sikur psikologu me një shkop magjik do mi zgjedh si të gjitha, është dal nga dal, është eliminuar, sepse nuk është ashtu. Edhe po t'i themi neve për shembull se do zgjidhen, po nëse personi vet nuk është i gatshëm që të zgjedh, jo se ne i kemi ndihmuar. Prandaj themi, gjithmonë e themi, neve okay, këto janë gjërat. Tani ti gjitha i din, ke arrit një nivel të themi të vetdijes, je këtu, je i vetdijshëm, tani urdhra. Zgjedhja është e jotja, vendimi është i yti. Besoj se me zgjedhjen që do e bësh, do jesh i qetë, do jesh rahat dhe do jesh i kënaqur. Kjo është qëllimi, kjo është roli im. Që gjithkush ta gjej veten aty ku është më mirë, ti gjej mënyrat e veta, ti gjej strategjitë e veta, se thash, nuk mund të pretendojmë se ne do flasim dhe gjëra do të themi do zgjidhen. Po të paktën të qasemi më me pozitivitet dhe disa gjëra nëse nuk mund të ndryshojmë, të paktën neve ta ndryshojmë mënyrën se si i shohim gjërat dhe si interpretojmë. Aq bukur e ilustruar dhe besoj e qartë për të gjithë se cili është roli i psikologut në shoqërinë tonë dhe juaj shkopi magjik ashtu siç e mendojmë të gjithë ne. Por megjithatë në fillim profesoresh unë bëra një hyrje ku përmenda për të dhënë dhe pak pozitivitet e misionit, disa nga faktorët të cilët do të na lehtësoni neve përditshmërinë, por megjithatë ju jeni më kompetente në këtë drejtim. Cilat janë faktorët që realisht ndikojnë për të patur një shëndet të mirë mendor dhe ti themi një shëndet të mirë në përgjithësi sepse janë të ndërlidhur shëndeti mendor dhe shëndeti përgjithshëm. E mira e thëmirës është se ne jemi zhvilluar dhe jetojmë nga të mësuarit, Ariana, dhe kjo në ndihmon shumë, sepse gjërat ne nuk i kemi ditur, shumë gjëra po i mësojmë, dhe kjo është pozitiviteti, se nëse diçka ti nuk e ke ditur, do e mësosh dhe do e ndryshosh. Prandaj themi edhe se edhe faktorët që do kishin këtu, ne gjithmonë kontribuojmë në një kombinimi. Nuk mund të themi se është vetëm njëra apo është tjetra. Kjo është më tepër apo kjo është më pak. Po nëse i kombinojmë të gjitha, edhe vetë njeriu, edhe vetë tipi personalitetit të individit është një faktor në vete. Edhe gjenetika këtu e ka vendin e vet. Po ajo që më tepër e ndryshon njeriu dhe më tepër e nxit është, domethënë, faktori i jashtëm apo ajo mënyra se si neve kemi mësuar diçka. Po ajo që kemi mësuar ka qenë ndoshta gabim. Po tani mbase jemi rritur dhe zhvilluar intelektualisht, fizikisht, emocionalisht, në mënyrë edhe jemi pjekur edhe në marrëdhënie sociale,
Tani jemi të gatshëm dhe jemi të vetëdijshëm që disa gjëra të ndryshojmë dhe disa gjëra të marrim me pozitivitet, ashtu si e thatë edhe ju në fillim. Pra, mos jetojmë, zhvillohemi duke mësuar. Dhe gjërat që i kemi, që dikur i kemi llogaritur si të, si themi, si të gatshëm, apo si i kemi marrë si të sigurt, apo si të garantuar, sot e shohim se nuk janë ashtu. Po të paktën, kur dim gjëra, ne kemi një fuqi të kontrollojmë. Dhe ne, kur e kemi kontrollën, e dim se kjo na mëson shumë pastaj për të ndryshuar shumë çka. E fillojmë ndryshimin nga vetja, po e shohim se edhe në shoqëri ndryshimi vjen. Prandaj unë do t'ua kisha kontribuar të gjithë, do thon të gjithë faktorët, po do ta kisha theksuar këtë. Edhe gjithmonë e themi edhe shkenca kohëve të fundit po e ndjer gjithmonë evidencë, nuk mund t'i largojmë asaj se ne jetojmë duke mësuar. Nuk kur themi mësuar, nuk themi se ja, do thon mësojmë formal, po në fakt jeta, edhe mësimet e jetës neve na kalitin dhe na përgatitin. Dhe gjithmonë themi se ato mësimet e jetës neve nuk i harrojmë, mund t'i harrojmë çka kemi dhënë provime që kemi parë si student, po mësimet e jetës nuk harrohen. Dhe ka shumë logjik, dhe ka sens, ka shumë sens kjo. Edhe themi se nuk ka nevojë ndjenjëherë njerëzit të shqetësohen se si do mund, si s'do munden, dhe kush më tepër apo kush më pak bëri për të më ndihmuar, po në fakt vetëm shiko rreth dhe shiko se si e zhvilluar, shiko se si ke arritur. Se ne jo gjithmonë jemi aty kur njerëzit të themi kanë pasur diçka, se e dim se njerëzit jo gjithmonë e kanë shprehur, po ja kanë dalë mbar. Dhe ajo e mënyra se si ke dalë mbar mbaje si shembull, se shembull i mirë. Të kam mësuar diçka. Çdo mësim, edhe kur ke pasuar, ka qenë një mësim. Çdo diçka ti merre si mësim, dhe gjithçka pastaj nesër në rastin tjetër do jesh më i përgatitur. Po edhe nëse dështove përsëri, themi neve puna e madhe. Ke marr diçka, ke marr një mësim edhe prej aty. Prandaj, themi gjithmonë, është mirë që njerëzit të shohin gjërat kështu, se ne jemi kompleks në vetë, edhe vetë zhvillimi jonë është kompleks, edhe vetë zhvillimi jonë është një gërshetim i krit faktorve. Dhe përsëri nuk mund t'i themi se kjo më shumë, kjo më pak, po atë që e shemi dhe ato që është e matur është sjellja jonë. Dhe ne ndryshojmë sjelljen tonë nga ajo mënyra se s'ka mësojmë ditë çdo ditë, ditë për ditë. Mësojmë edhe të ndryshojmë sjelljen, mësojmë edhe të ndryshojmë mendimin, mësojmë edhe të kontrollojmë ndjenjat, mësojmë edhe të kontrollojmë, domethënë si gjithçka. Prandaj pse mos marrim mësim prej gjitha këtyre gjërave që i përmendim. Me qenë se në fillim të emisionit folët mjaft qartë për rolin që ka psikologu në shoqërinë tonë, por unë dua të ndalem pak në një tjetër faktor, që është vetë shoqëria. Do të thënë, edhe vetë shoqëria, rrethanat, rrethi ku jetojmë, ambienti, jeta jonë me cilën me sfidat që përballemi çdo ditë, sigurisht që ka një rol të rëndësishëm në shëndetin tonë mendor. Unë jo më lart se dje kisha lexuar në një artikull që më vjen keq ta them, por në fakt ashtu ndodh zakonisht në shoqëri, një rast kur një vajzë tenton për herë të dytë të bëjë vetvrasje dhe komentuesit janë aq të, le të themi, të rrept në komentet e tyre, duke thënë që le ta provoj herën tjetër, do të thënë duke u tallur, do të do ketë sukses. Të njëjtën gjë pas ka parë don, por nuk më kujtohesh te ka qenë është bërë buj në mediat sociale realisht ky rast. Tani ne si shoqëri, si komentues, në vend që personin e fjalë na jep sinjale që vuan nga një depresion ose ndonjë çrregullim tjetër që ju jeni më kompetent dhe e dini. Tani ne si shoqëri në vend që ta përkrahim, ta mbështesim dhe ta dërgojmë tek profesionistët për të pasur dhe ajo në të ardhmë një jetë më të mirë dhe të mos të shkojmë momentja për vetvrasje, ne jemi ata të cilët vetëm se orientojmë në drejtim të vetvrasjes duke u tallur dhe duke e bullizuar. Këtu është roli i shoqërisë, besoj pak më tepër. Po, sigurisht. Kur e thash në fillim, thash se disa gjëra kanë ndryshuar, po faktikisht disa gjëra duan shumë punë për të ndryshuar, Ariana. Neve gjithmonë kemi atë barën se ndoshta nuk bëjmë edhe mjaftueshëm, nuk organizojmë edhe debate të hapura, nuk organizojmë edhe kështu seminare të tipit psikoedukim. Thjesht i edukojmë njerëzit. Thjesht u tregojmë se shife, këto simptome janë për këtë. Kjo gjendje don këtë trajtim. Dhe këto persona duan kështu të trajtohen. Ky rasti që ti përmende, un kam parë raste edhe nga më të ndryshme. Atëre kupton se si shoqëri përsëri mungon diçka. Mungon ajo që neve në psikologji dhe këshillime quajmë vetëdije kolektive, vetëdijsim kolektiv. Populli e përmendën shpesh rastin e Nasradinit si person që ka thënë mos të më vit më shoha që nuk ka ra, domethënë nga pema, të vijaj të më shoh. Shumë e urtë kjo fjalë, shumë e mençur, sepse njeriu nëse nuk e përjeton diçka nuk ka ndjeshmëri. Pavarësisht se sa keq mund ta shoh një person, nëse nuk e kam atë ndjeshmërinë, domethënë atë ndjenjen e ndjeshmërisë, atë empatisë, nuk mund ta kuptoj se si ndjehet personi. Po tash para sot pyetja, vallë ne gjithë duhet i kalojmë, ti përjetojmë gjërat e njëjta, po të kemi atë empatin për njëri tjetrin, të vetëdijsohemi se vërtet njeriu ka nevojë dhe vërtet njeriu ti ndodh diçka dhe ne nuk duhet të jemi indiferent. Populli e thot një fjalë shumë të mirë, nëse nuk mund të ndihmosh, mos pengo.
po kjo mos pengo si kur tek neve është haruar. Në regull, ti nuk mund të ndimosh, nuk ju kompetent, nuk të pyet askush, ti të ndimosh dhe nuk të thret askush, po të pak të mos e prish me komentet. Se dikush ndoshta e ke parasysh, komentet në rjetet sociale janë pak edhe, themi, interesante për tu kuptuar, janë fenomen në vete. Shumë kush e shfrytëzon atë mlefin personal që ka për të nxjerrë. Nëse je burr apo je femër që ke shkruar ashtu, të themi ne bujrum, urdhro dhe dil publikisht edhe shprehu, nëse ke aq tepër guxim. Po me emra falso, me të themi me llogari falso, çdo kush mund të shprehë diçka. Po unë e kisha lexuar këtë si nevojë personale diku që ta shpreh mlefin e vet. Tani edhe ndoshta edhe personi që ne mi shpreh diçka, është e ka patë nevojshme të tregoj të thandaj me dikë, duke menduar se do ketë për kraje dhe ajo çka ka marrë ka qenë, domethënë kundërta. Po tani është pyetja tjetër se sa ne jemi të gatshëm në këto situata kur kemi kështu gjëra publike ta japim kontributin ton. Është e mira që këto raste të detektohen dhe të kështu një zëri të kritikohen edhe të dënohen. Se kur e thash më herët se tani profesioni in është të pranuar, kur vinë këto raste e kupton se deklarativisht ne jemi kuptuar, po në esenc akoma duhet punë shumë për të kuptuar. Se shoqëria jo ndoshta është ndikuar pak, ato mendimet negative, të themi, ato bindjet se shëndeti mental është diçka tersere, jo edhe ditësore, por diçka e tretë, e katërt, kjo na ka, do të thënë, kjo sill deri në këtë situatë. Po ne thashë edhe më herët, mbase ne zhvillohemi me dhe ndryshojmë të mësuarit, duhet të mësohemi. Duhet të mësohemi se këto rastet janë reale, nuk është diçka që dikush e bën vetëm për të tërheqë vëmendje. Se po të jetë ashtu, gjithë do flasim diçka edhe do shohim, të bëjmë pak publicitet, por në fakt nuk janë punat ashtu. Dhe në këtë rast, tani, kur ti e shes e shoqëria nuk ka reaguar mirë dhe komentet janë të çuditshme dhe ndonjëherë edhe të dhimbshme, të vjen në mendje të thuash, s'kemi bërë asgjë, po nuk do me thonë se s'mund të bëjmë asgjë. Duhet, neve themi, okej, neve timi flasim, po ja pra, shoqëria jonë paska nevoj akoma t'i fletë. S'pas kemi folur mjaftueshë, Mariana. S'pas kemi folur mjaftueshë, nuk pas kemi mbajtur psikoedukim të mjaftueshëm që t'i vedinstojmë njerëzit që t'arin atë vetësim të kuptojnë se po, vërte, një njëri mund të jetë depresiv. Po dhe ti mund të ndjesh për atë personin dhimbjen edhe nëse nuk e ke përjetuar ti të njëjtën gjë. Nuk duhet të kërkosh të avish veten tënë atë pozicion pa të tregosh një lloj empatie. Se neve jemi, kështu themi, jemi shoqëri e ndjeshme empatike, por këto rastet na bëjnë të vetëdijshëm se në fund të fundit, në fund të ditës, si çdo kushi e shef atë interesin e vet dhe e kthen atë egocentrizmin ka vetja. Okej, ti je mirë, në këtë moment je shumë mirë dhe do t'i jesh falendërues për të mirat. Por nëse në mëngjes nuk e din, ndoshta ti do jesh në pozicionin e asaj personës, të themi. Apo ndoshta nesër po sa ke kryer atë komentin, diçka do të ndodhe të të mërzis. Nëse e shikojmë gjërat kështu nga një aspekt human, më human, harojmë profesionet, harojmë këtë moment. Nuk vlen të them se unë jam psikolog, ai tjetri është mjek, ai tjetri është kështu. Të bëhemi njerëz, Ariana, të bëhemi njerëz dhe të kuptojmë dhe të tentojmë atë inteligjencën emocionale që e themi ne të jetë pak më zhvilluar në nivel më të lartë. Nuk është e nevojshme që ti ta ndjesh tamam në të njëjtin intensitet dhimbjen, të paktën kuptoje dhe respektoje. Dhe sigurisht të mos tallemi në adresë të shëndetit mendor të dikujt tjetër që sigurisht që nesër mund të na ndodhte edhe neve ashtu siç e përmendët. Por megjithatë me që përmendëm rrjetet sociale, të ndalemi edhe pak në këtë drejtim. Vlefshmëria nga rrjetet sociale, sidomos kohën e fundit është shumë e madhe dhe pandemia sigurisht që ka ndikuar shumë me informacione të jashtëzakonshme, jo të vërteta, lajme të rreme. Megjithatë varemi nga rrjetet sociale për të kaluar pastaj edhe tek vlefshmëritë e tjera. Si e sqaron psikologjia këtë vlefshmëri nga rrjetet e ndryshme sociale, ekranet të ndryshme? Vlefshmëritë në përgjithësi janë interesante, Ariana, sepse fillojnë në formë kurioziteti. Ta shoh, ta provoj çfarë është kjo. Po kur ajo kurioziteti qëndrohet në shprehi, e ke sot, nesër, çdo ditë ti e rrit dozën, nëse ke ndëjtur një orë, nesër rrit 2 orë, pas nesër 3 orë, dhe kur vjen fundi javës ti e kupton se nga gjitha ditët ti ke bërë 20 orë ose do të themi 50 orë në internet, dhe ajo më nuk është shprehi, ajo më shkon në vlefshmëri. Po e keqja asaj është se rrjetet sociale kanë atë qëllim që të rritin, domethënë, përdoruesit e tyre. Po në anën tjetër, njerëzit gjatë pandemisë ndoshta kjo e bëri akoma më shumë se nuk kishte mënyrë tjetër komunikimi.
Ishte e vetme mënyrë që njerëzit komunikonin mes vete. Pastaj themi se ajo kurreshtja që një të dim se çfarë ndodh në anën tjetër të botës, kur ti e ke botën në dorë, domethënë me telefon ose me televizor e ke para, ndonjëherë themi, nuk është jo gjithçka është e dëmshme dhe jo gjithçka duhet të mirret në aspekt negativ. Po mbase hin në nivelin në kategorinë e vlefshmërive atë padyshim se është domethënë negative. Jam bërë shumë hulumtime dhe çdo hulumtim dhe çdo sugjerim thot kështu, të paktën të mundohemi të largojmë aktivitetet fizike. Është punë e lodhshme, është proces i lodhshëm, sepse vetë vlefshmëria si problem të themi, si gjendje është e vështirë. Nuk mund njeriu që ka krijuar një rutinë, një shemb të re kognitive, që çdo ditë do të çohet, do rrit ditë orë para ekranit, nuk, do të thonë do izolohet nga ato, të themi, marrëdhëniet sociale, do izolohet nga shoqëria dhe do e gjej veten aty para. Nuk është e lehtë me atë person të punohet dhe të kthesh vëmendjen nga jashtë. Se në moment kur ne, do të thonë, e shtimë edhe veten, kur ne jemi të varur nga këto rrjetet sociale, neve harrojmë. Harrojmë se kemi jashtë dikënd, harrojmë se ku jemi. Edhe vin momenti që thosh jam shumë mirë, të paktën jam e qetë dhe nuk kam punë me njerëz tjerë. Po kjo mirësia e ka atë negativitetin e vetë se nesër të bën ti të izoluar. Mm-hmm. Kthesh në atë, të themi, nga një gjendje humane, një gjendje robotike që nesër të mjafton vetëm një njësus të të shtypen dhe ti ton kohën do të rish ashtu pasiv. Edhe në nivelin kognitiv, funksione do bien poshtë, po edhe në aspektin psikologjik, personi do ketë shumë probleme. Mos të flasim pastaj për shëndetin mental që niveli i stresit është gjithmonë aty më i lartë, niveli i ankthit është gjithmonë më i lartë. Ka shumë të dhëna që tregojnë se persona që harxojnë kohë më të madhe duke ndetur në rrjetet sociale, të themi, janë më agresiv. Jo vetëm në verbal, po fillojnë të kenë tendenca dhe për agresion, të themi fizik, persona që kalojnë kohë më të gjatë në përjetë, bëhen persona, dhe më thënë, e humbin atë ndjeshmërin, atë që thash më herët, empatin, e humbin atë ndjeshmërin, atë bashkëndjesën me personin tjetër, sepse ajo që merë si përgjigje vjen nga një aparatur dhe nuk vjen nga një qenje humane. Besoj se duhet, tani është koha që mbe që dhe koha ndryshon, edhe klima e ban të veten, do kryhen edhe këto në shkolla, centra, dhe nuk do kenë më arsye të qëndrojnë para rrjeteve. Të paktën prindit të jenë më të kujdesshëm ndaj fëmijëve, ndaj adoleshentëve, dhe ne të jemi më të kujdesshëm ndaj njerëzve tanë që i shohim se dita ditës po i humbin për shkak se janë të izoluar në atë botën e tyre dhe preferojnë që kohën e liçe e kanë në vend që të flasim, të themi një kafe, të dalim shoqërueshëm ose të dalim në një piknik, ato preferojnë të qëndrojnë thot në para ekraneve dhe të kalojnë kohën vetë. Sepse ka disa gjëra që ne mund të bëjmë këtu, janë pikërisht këto, në ti tërheqje me vetën. Ndonjëherë duhet edhe të insistohemi, të bëjmë pak edhe të mërzitshëm. E ke parasysh që ti vim në atë moment që në rregull, ajde do pranoj, do dali. Se po ti lëm, vërtet që pastaj i humbim, pastaj na duhet më tepër kohë për ti rikthyer. Se për momentin ajo është gjithja më e mirë për ta. Dhe harroj se të dalish jashtë ka shumë gjëra akoma më të mira. Dhe ne të jemi aty që të tregojmë se ajde një bashkë jashtë, se ka vërtet gjëra shumë të mira, se tu ke ndetur ti vetë izoluar, jo se bën mirë. Për momentin e gjena qëtësin, po ajo qëtësin e se do t'jetë pënges për ty. Do t'jetë një blokat që ti nuk mund të funksionosh në regull dhe nuk mund t'jesh personi që njëherë dhe më thënë ke qenë më pozitiv, ke qenë ambicios tani, fatkeqësisht teknologjia, më thënë, ti harxon ato bashkë me energjinë. Me qenë se filluam të flasim për vlefshmëritë, të ndalemi pak edhe tek vlefshmëria nga substancat të ndryshme, narkotike, drogat të ndryshme, alkoholi, po edhe duhani. Çfarë pasojë është në familje dhe në shoqëri mund të sjellin këto vlefshmëri? Vjen shumë mirë se përmend edhe familjen, se zakonisht neve në kur flasim për këto raste, nuk e shohim si një rast të izoluar të vetëm të personit që ka këtë problem, po e shohim edhe të familjes, se ato që e vuajnë, më së tepër janë familja. Pastaj kalon në shoqëri dhe pastaj kalon në komunitet, si themi. Po ato që e vuajnë fillimisht janë familja, sepse personi vet nuk është i vetëdijshëm për dëmin që e bën. Se edhe këtu është, më thënë, ajo kurreshtja, kurioziteti të provohet se çfarë është. Pastaj të themi kontrolla humbet totalisht, sepse kjo është ajo që vlefshmëria e bën. Të mban. Ti faktikisht njeriu aq tepër dëmtohet në aspektin psikologjik saqë është i gatshëm që kontrollon të gjithë atë fuqinë e vetë t'ja jep një substance. Dhe kur e flasim kështu, kur dëgjohet kështu, thua është vërtet, po pse atëherë e bëjnë? E po ja,
fillon si një kureshtje, fillon si një shprehi, pastaj del një vashmëri që beso se tani të të mirë ti krejt kontrola. Nuk je i vetëdijshëm se çfarë do bësh. Por personat e parë që lëndohen janë familja, si thash. Pastaj janë shoqëria. Pse familja, kur ai të themi e merrat substancë dhe çfarë të keq që mund të bëj. Po ajo substancë ka shumë kontraefekte. Në moment që ata mund të ndjejnë atë knatësin, se ato gjithmonë janë në kërkim të knatësisë së parë, të themi. Dhe nëse shohim etiologjinë se si kanë arriturat që ata të marrin, të bëhen në të varur, gjithmonë faktori kryesor që i kanë zhit ato ka qenë se ato kanë qenë të paknaqur. Paknaqur me diçka dhe gjithmonë kanë patur një nevojë që ta përmbushin me diçka, po fatkeqësisht e kanë zgjedhur mënyrën më të dëmshme të mundur. Dhe gjithmonë ajo vashmëria i mban aty që ta kërkojnë atë që herën e parë ndoshta ajo substancë u ka dhënë, u ka përmbush. Po e keqe se keqe se kur e humbin kontrolin, pastaj nuk mund të shifë çfarë është e mira, deri ku mund të shkojë limiti së keqes. Të qëndroj deri në agresion verbal do jetë në rregull. Po, kur pastaj kalon edhe në format të tjera, pastaj se të themi, një loj, kjo është një domino efekt, një vashmëri të qonë në një pun tjetër, të themi, në krim tjetër. Nëse nuk e kja substancë, qka do bëj personi? Do të tirojë të vjedhë që të asiguroj atë. Ja, pra kemi një krim tjetër. Në raste shumë ekstreme, kemi edhe vrasje dhe gjëra, dhe më thëmë, të tjera. Po, e mira e kësaj punë është se sot, dhe më thëmë, ka shumë persona, ka shumë institucione që meren me këto dhe ka trajtim. Po kur bëhet trajtimi, ka shumë persona që dëshirojnë të trajtohen dhe kjo është e mira. Kjo është diçka shumë pozitive. Se e vërejnë se pa kontrol nuk mund të jetojnë. Kanë dëshirë të rikthejnë atë kontrolin. Dhe shpesher në kontakte, jo të drejtë për deta, po në kontakte kështu indirekte, ajo që marrë ishte përgjigjës, duha të ktheja të qisha, okej, nuk isha e kënaqur, ndoshta kërkoja diçka më ndryshe, po kjo që e fitova me këtë nuk ishte ajo që e pritja. Duha ta rikthej. Besoj, janë procedura, janë procese që marrin kohë shumë, po nuk është e pamundur. Nuk është e pamundur. Kjo është diçka që, domthonë, jo është pak e frikshme kur flasim për vashmërisë, gjithmonë flasim në atë aspektin negativ, sepse vërtet le pasoja të shëndetit mental, le shumë, se në moment që personi humb kontrollën, Nuk është më vetja. Nuk vjen në moment që edhe nuk ka më emocione edhe për familjarët, se po të keti më emocione për familjarët, nuk do grej dorë ndaj familjes, ose ndaj gruas, ose ndaj kush do t'jo. Dhe ky persona se rinë në këtë gjendje gjatë ko, ka rezik që të dëmtoj edhe veten. Po, staj me dhe njëherë, e mira është se tu gjithmonë ka, mund të intervenohet. Mund, bashkarisht, po përsëri e shtim edhe familje në këtë ekuacion kur vjen puna e trajtimit. Nuk mund përsëri të trajtohet vetëm personi në gjendje të izoluar, po bashkarisht, familja, shoqëria. Fillojmë prej personit, po pastaj trajtimi duhet i kapë edhe familjen më të afërt. Ashtu si ka kapur në fillim pasojat, ashtu duhet të shkojë edhe trajtimi. Është më gjatë, është më shumë të themi multidimensional, që është një bashkëpunim, këtu hinë edhe mjekët, hinë edhe punëtorët social, hinë edhe institucionet tjera, po besoj se në fund arrihet një punë e mirë. A është e njëjta çështja e vashmëria edhe nga lojrat e fatit, lojrat e bigjozit? E njëjta, gjitha këto janë vashmëri, Ariana, gjitha këto janë vashmëri. Ecuria, etiologjia është e njëjtë. Më thonë, mënyrat pastaj se si shprehen dhe ku do shkojnë, nga cilë anë do dovjojnë ma tepër, pak ndryshon nga njëra tjetër, po edhe ajo është vashmëri. Edhe është vashmëri. Humbet kontroli, humbet sensi, humbet, më thonë, dëshira. Nuk ka ma, nuk ka asgjë aty, nuk ka asgjë të mirë. E vetë një gjë që shkonë, dhe më thonë, është në autodestrukcion, veçkatrim, po kjo bëtë pas taj pa vedije, jo se ata duan dhe janë të vedishëm se qëfar bëjnë. Të ndalemi dhe në një faktor tjetër, që janë disa nga letemi traumat, ose frikë, ankthi, stresi, që po kalon shoqëria jonë, qoftë tani dhe pas pandemis COVID-19, por qoftë edhe nga luftrat e ndryshme, si për shembulja kemi konfliktin në Rusi dhe Ukrajin, njëkosisht edhe problemet e mëdha ekonomike, problemet e mëdha energjetike, apo kriza ekonomike, kriza energjetike, të gjitha këto shtrejtimi i gjërave ka bërë që qytetarët sa do pak të themi kushtimisht të kenë probleme shëndetësore mendore, sepse këto zakonisht të ndikojnë drejt për së drejti në shëndetin mendor të qytetarëve. Këto trauma pas gjithë këtyre situatave, sa do të lënë pasoja të qytetarët?
Neva akoma po i shohim dhe i po jetojmë traumat nga Covidi, Ariana, akoma është herë të flasim për pasojat që do i lanë apo për traumat që do i shohim pas këty, konflikti që bëhet. Kur e themi në formë geografikë është larg, po shumë afër, sepse pasojat i përjetojmë edhe ne. Më të përmi në aspektin ekonomik. Në fillim, kur filluan lajmet, edhe shumë persona, në shpenat më në të, ja pra, me nëzis, ne menduam se po dolem nga një kriz, tani po fëndosemi në një kriz tjetër, sepse gjërat ishin shumë të ngjashme njëra tjetërën. Edhe në pandemi, njëzit vraponin në shqiptore, vraponin në marketet të marin gjëra ushqimore, sepse nuk e dinin a do dalin nesër, a do jetë, do më thënë, një izolim total, apo qëfar. E njëta, më thënë, rjetë shmëria, filloj të jetë e njëtë. Kishte luft, fatikisht, i shkojnë në markete dhe në shqiptore dhe nuk mund të gjeje produkte elementare ushqimore. Dhe mund të paramendosh se sa stresuese dhe sa e dhimshme kjo për familjarët, ata që e mbajnë familjen. Po, pastaj në anën tjetër, të vinte një mjëndise, po, edhe kur ka, edhe kur u risollën, u rritën çmimet. Dhe risa ne akoma nuk i kemi rikthyer punët, të themi, akoma nuk jemi rikthyer ekonomikisht nga dëmet që i patëm nga Covidi. Normal se gjitha këto lën pasoja, po ne gjithmonë e themi se traumat nuk vijnë aty me një herë. Dhe kur e kemi folur ose edhe në emisionet tjera kemi thënë se një herë do të tentojmë që ti pastrojmë, të themi, ti detektojmë problemet qëndetësore të shëndetit fizik, sepse ajo është primare. Po friga jonë është aty se kur do rregullohen punët, domethënë aspektin, të themi, shëndetësor apo atë shëndetin fizik, kur do fillojmë pak rikuperim ekonomik, atëherë do kemi probleme psikologjike, atëherë do vinë në theks traumat. Tani ne i shohim akoma efektet e traumave të tjera. Ndoshta pak kohë stabilizuar dhe nuk është e njëjta si kur ishte me konfliktin, po përsëri friga, trauma është aty. Është pak ndim, është ndim, jo pak, po shumë do shta koha që ndryshon, se edhe ndryshimet klimatike bëjnë të veten. Tani ndryshon pak koha, njëzit mund të gjerë mundësimat të mira, për filime, dhe më thënë të reja, bizniset të reja, që është në to të vogla, po themi neve, okej, diçka del, do del diçka. Po, dhe më thënë, do del diçka edhe në aspekt ekonomik, do pak do më këmbemi, ajo që do vi pastaj trauma psikologjike, të themi, do na jep të dhëna, po simptome do na tregojnë se akoma kemi punë me traumat e njerëzve. Se nuk patën, e kuptonë, Ariana, për këtë periudhë 3 vjeçare po flasim, apo, nuk ka çka nuk pa, e ke parasysh. Shumë gjëra të rënda, të themi, njeriu ne u ballafaquam si njerëz, pavarësisht profesioneve të ndryshme, ne u ballafaquam si njerëz me sfida të ndryshme. Do njëra fillimisht në mësoj se si të balafaqemi me tjerat, po në duhet ko, beso se dhe ne kemi parasysh se njerëzve u duhet ko, tani në këtë periudh të pranverës dhe të verës, do e kemi më të qartë për, të themi, për pasojt, edhe pse disa gjëra mund të parashikojmë nga që e kemi shumë afer, e kemi shumë afer atë me Covid dhe gjithka që soli pas të me vete. Nga pandemija, po. Dhe për fund, duat flasim edhe pak për çështjen e panikut, sepse gjithashtu është një problematik tjetër shoqërore. Panikut dhe sulmet e panikut, nga çka mund paraqitet, si mund trajtohet, si mund parandalohet, çfarë simptomesh manifeston? Është interesante, neve do njerë themi, kur kemi këto simptoma, është mirë që i kemi, sepse për ndryshe neve nuk do ta këthem vëmendjen ka shëndeti onë mental. Se po nuk i patëm këto, të themi, epizodet të angthit, epizodet të panikut, harojmë neve, ke parasish, dalim, shkojmë në pun, shpejtojmë, andej, këndej, dhe si kur e harojmë vetën, i harojmë nevojët tona, dhe vetëm kur vinë momenti që organizmi nuk mund të mbaj. Aqë të për stres, aqë të për angth, aqë të për, dhe më thënë, shqecime, sa që nuk kanë nga të shkojnë dhe nuk i kemi kanalizuar në mënirë të durë, nuk kemi arritur që ato shqecime, ato brenga, ato probleme ti menagjojmë si duhet. Nga paraqitet, disa gjërave që i përmendëm, po zakonisht paniku është si pasoj e stresit të të i kaluar, të themi. Ku një person është qatë ko ekspozuar në stres, kjo e bartë me vete angthin. Po nga që nuk mund t'i vërej njëri, nuk mund t'i di nga kur kalon nga një gjendje në gjendje tjetër, pas ta i ekspozohet gjatë kohë që ndronë me angth. Dhe kjo angth normal se në fund, nëse nuk trajtohet, e tërheq me vete panikun. Është shumë, të themi, është të rëndësishme që njerëzit, ndoshta, nga padia e bëjnë edhe këtë gabim, se ataku i panikut jem simptomet e njëta si kur një infart, si kur një sulm kardiak.
Lartë poshtë këtu, dhe jo rastisht gjithmonë kur flas për panel, kur përkujtohet një fjalë e profesorit që thonte, gjithë klientët tanë që kanë atak paniku përfundojnë në repartin e kardiologjisë. Dhe në fakt ashtu është, sepse simptomet janë të njëjta, vështirësit janë të njëjta, se nga gjithë ajo shtypje e situatës, mos nuk janë trajtuar në kohë, personi në moment ngulfatet, e ka ndjenjë se po ngulfatet, nuk mund të merë frimë, dridhje, djersitje, shpejtim të zemrës. Edhe në momente kur njëriu i shek këto gjërat e vetja, në koma më tepër i rrit intensitetin e atak paniku dhe jo rastisht e gjen veten edhe atje ku thash më herët në repart kardiologjik. Po, a mund të ndalohet? Sigurisht se mundet. Ndoshta mund të vënohemi pak sepse më herët nuk mund njëriu ta kuptoj. Edhe jo rastisht edhe fillova ashtu se thash, kur kemi këto simptome, është mirë të ndalemi dhe të themi tani, këto janë paralajmërim për diçka. Se ne vetëm shpejtojmë dinamizmi jetës, brenga, të punoj, më duhen, dhe më thënë aspektit, të ri e shëndeshme fizikisht se kjo është e nevojshme, duhet të mbaj punën, të mbaj familjen, të mbaj këtë, të mbaj atë. Po, ajo që ka ne harëm të mbajmë është të shëndeti mental në këtë rast. Edhe, anashkollo një herë, anashkollo dy herë, anashkollo tre herë dhe ajo pastaj, më thënë, si e thash, mblidhet, grumbullohet. Dhe kur fillojmë të shojmë të simptoma, atër neve kemi parasysh dhe atër e marim se po, ti qka po ndodhë. Dhe tani duhet të trajtojmë ma seriosisht. Jo gjithmonë paniku të themi vjen me paralajmërim. Dhe kjo është ajo që ndështë është e frikshme për personin. Së është pak interesante kjo puna e aktit dhe panikut, se në moment ti mendon se i ke trajtuar, në fakt. Po, nuk shkon pa ko dhe nuk i dishe dhe vetë se pse, për sëri. Ka shpesher njërës, unë mendova se e pata kryjë këtë punë, po një fjale dhe gjova, jasi për shembull tani kjo rasti që ishte me konfliktin. Vetë se pash në market se nuk ishte gjera ushqimore, mua më pak kapi paniku. Dhe me thënë, ishte edhe është një rast shumë logik, dhe ne këtu nuk i kemi frigën se personi ka probleme, dhe me thënë, serioze, po vërtet e kuptojmë se, dhe me thënë, shkaku i frigës se personi është shumë real. Në gjithë më themi se paniku është një frikë jo reale, po në këtë moment më kapi paniku, po nga një frikë reale. Po ku kjo frikë reale, pas taj me përsëritjen e kohë, dhe me thënë, ekspozojt shumë herë personin nga që vjene moment që nuk e dim pas taj, kjo frika nuk i largohet edhe në moment kur aj e shese nuk ka, faktikisht frikë. E shese, të themi figuriferi është mbushur, në shtëpi nuk mungon asgjë, po frika është aty. Ajo friga jo reale se, ja, nesër do ketë konflikt, do ketë luft dhe neve nuk do kemi në qfar do shqemi. Se paniku kjo është, do me thënë, një frik jo reale. Ka persona që nga paniku izolohen, se mendojnë se po dalim jashtë, diçka do ndodhë. Qikoj, une kam parasysh, se po dal jashta, ose nuk e mbaj telefonin në dorë, se kam frik se do marrë ndo një lajmë të keqë. Nuk do të thosë se do ndodhë ajo. Po, ma herët është i ka përjetuar disa situata jo të këndshme. Nështë ta ka marrë lajmet të dhimshme në përmes telefonit, ose i ka ndohë diçka, kur ka dalë jashtë, ka pa diçka. Po, kjo në tani ajo frikra që njëherë ka qenë reale, nuk është trajtuar dhe ka vazhduar që të, të më thënë, është ndruar në panik dhe ne e themi se kjo është një fikë rjo reale. Se jo gjithmonë atë që e mendojmë do të ndohë. Pra ndaj kur kjo frikë jo reale e mba njëri unë për një periudhë të gjatë, nuk mund të trajtohet, nuk ka se si ta kanalizoj, rezultati për fundim të ardo jetë atak paniku. Po e mira është se për shdo gjë themi, për shdo gjë ka trajtim. Do shta ajo friga që njëriu e ka kur e gjen vetën ashtu me atak paniku me ndonë se është fundi, në fakt me trajtime kupton se ajo ishte vetëm një epizod atak paniku dhe se në të mbas një periude mund të rikthehet shumë normal dhe të marrë, dhe më thënë, të rikthej atë kontrolën, të rimarë punët e veta dhe të vazhdoj atje, ndoshta ku atak paniku ja përfundoj. Dhe për fund kam dhe një pyetje, ndoshta pak a shumë të drejt për drejt, a përshkruan terapi psikologu, sepse kemi pasur raste ku qytetarët janë paraqitur në për seansa psikologjike dëgjimore dhe ju është shkruajtur vetëm një terapi antidepresive dhe është larguar nga institucioni. Është shumë vërtet një pyetje e saktë që na është bërë dhe që vazhdon të na bëhet, po nuk mund të shtim gjithë psikologët në një kategori që mund të shkruajnë. Sigurisht? Po, sepse nëse ti merresh me këshillim, atëherë po je i aftë të japish edhe diagnozë, të japish edhe të themi edhe trajtim.
Prandaj unë them, këshilluesi, psikoterapeutët në raste kur dishojnë se vërtet personi nuk mund të, psikoterapia nuk është e mjaftueshme, këshillimi nuk është i mjaftueshëm, mund të bëjnë dy gjëra, ose të referojnë të kolegët e tyre psikiatër, ose në konsulta me kolegët e tyre, ndonjë, jo të themi antidepresant, po diçka që nuk e lën vashmëri ose diçka shumë të butë të themi në gjuhën tonë, ndonjë dozë vitaminoze, pse jo. Po, neve si psikolog, si këshillues, si terapeut nuk e kemi të drejtën, nuk e kemi në kompetencë të shkruajmë, domethënë pacientëve apo klientëve tan, prandaj edhe i thrasim klientëve, nuk i thrasim pacient, se për trajtimi jo nuk është trajtim farmaceutik. Do ndodhë që raste ka kur të kombinohet, po nuk është në kompetenca tona. Atëherë, si e thash, ose pacienti, klienti do të referohet kolegut, ose ne do konsultohemi me ndonjë koleg që të themi, ka që është trajtimi im, unë ka që mundi, pastaj ma tutje mund të vazhdosh me trajtim farmakologjik, sepse vetëm me terapi, vetëm me këshillim, vetëm të themi me atë përkrajem psikologjik apo me psikoedukim, e shoh se nuk kemi arritur askund dhe ti të duhet një trajtim të themi më serios. I përmendëm më herët të themi vashmërit. Te vashmërit terapia nuk është se bën shumë punë në qoftë se nuk kombinohet me të themi me substanca tjera farmakologjike. E njëjta gjë ndodh edhe me depresionin madhor, depresionin e madh të themi. Ne mund të mbajmë shumë seanca me personin, po në qoftë se nuk kombinohet, nuk ka edhe një trajtim të themi me antidepresant që vërtet në të themi psikiatrit e din më së miri, atërës nuk mund, jo se të ndihmojmë shumë. Atër, ose do themi, ato do trajtojmë fillimisht me banë dhe pastaj do vinë të ne të bëjnë atë rekuperimin të themi të plot, ose nëse fillojnë me neve ne do i referojmë atje, se ka disa çrregullime që vërtet gërkojnë një qasje më serioze. Unë e them, ndoshta do jemi gjithmonë do pyetimi për këtë, po themi. Prandaj, kjo që ne nuk shkruajmë barna, pak edhe indalon klientët, e ke parasysh, e thonë, unë erdha te ti të më shërosh që s'më bëra asgjë, vetëm më fole për një orë dhe nuk më bëra gjë, ose e kërkojnë atë shkopin magjik, po neve nuk është të shkruajmë, sepse nuk është kompetenca jonë. Ajo që ne bëjmë, të themi, është fillimisht ajo që përkraja, zakonisht fillohet aty, përkraja psikologjike, psikoedukimi, pastaj vazhdohet më tutje në këshillim ose në terapi, dhe nëse është e nevojshme, pa dyshim, edhe përmendëm edhe atakun e panikut dhe them se ajo edhe ajo trajtohet. Po ka raste kur të një person duhet edhe të shkohet edhe me terapi farmaceutike, po asnjëherë neve nuk mund të shkojmë në kokën tonë. Gjithmonë do jemi aty në bashkëpunim. Do konsultohemi me kolegët tjerë. Edhe zakonisht ndodhë që ata të jenë persona që neve të referohen për ndihmë, ose të ndodhë, në më thënë, anasiltas. Po vetëm në kokën tonë, kompetenca jonë është vetëm me psikoterapi. Më qenë se për të fullur për çështje psikologjike ka vërtet shumë, sepse shëndeti ynë mendor është një diapazon shumë i gjerë për cilin dhe nuk besoj që mjafton një emision për të fullur, por më gjithatë besoj që i prekëm disa nga temat shumë të rëndësishme, që mua për vete më kam bërë shumë dobi i kam përshtypjen, por besoj edhe shikuesve. Unë një falendroj dhe njerë shumë për kontributin për emisionin ton, për kontributin për shëndetin mendor të qytetarve që gjithmonë ndani kohë dhe jepni dhe uroj që në të ardhme sigurisht të trajtojmë dhe temat të tjera. Faleminderit Ariana, vërtet sot diskutuam tema të ndryshme, besoj se do vazhdojmë në këtë ritëm. Mua të them të drejtën, asnjëherë nuk më vjen bezdi dhe të them se të shkoj përsëri, po e pranoj ftesën me kënaqësi, aq më tepër kur e di se vërtet ka nevojë të flitet gjëra të tilla. Faleminderit. Tani herën tjetër besoj do kemi tema tjera, por nëse është e nevojshme ne do i flasim shumë herë të njëjta gjëra, sepse dita ditës se shohim se vërtet duhet. Po, sepse përsëritja është nëna e diturisë. E pra. Po jo, se ne mund të flasim për gjërat të njëta, po jo gjithmonë do i themi gjërat të njëta. Tema mund të jetë e njëjtë, po nga se vetë natyra e njeriu të shtetizë, dhe ne e thash edhe në fillim, psikologjia është përditshmëria jonë, gjithmonë ka shumë çka për të thënë. Besojmë se në këtë mënyrë do arrim akoma më afër publikut. Po sigurisht. Ne të falenderojmë profesoresh edhe një herë shumë për kontributin. Faleminderit. Të nderuar shikues dhe juve ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Tema për cilën kemi folur ka të bëj konkretisht me çështjen e shëndetit mendor dhe jemi ndalur konkretisht në disa pika që janë shumë të rëndësishme për shëndetin ton mental, për të pasur një shëndet sigurisht më të mirë mendor dhe një mirëqenie të përgjithshme. Ne së bashku do të qiemi sërish javën e ardhshme. Ju mos harroni deri transmetimin të mërkurën dhe të shtunën në orën 13:00. Deri në takimin e radhës, shëndetin e përcjell bashkërisht. Mirupafshim.